skandalet politike në Shqipëri dhe re e haresës sër populatës, ignorancë apo pasivitet? Shqipëria, si një vend me histori të gjatë dhe kultivuesi demokracisë së re, ka përjetuar një varg skandalet politike në dekadat e fundit. Nga aferat e korupcionit të lartë deri të manipulimi i zgjedhjeve dhe abuzimet me pushtetin, këto skandale kanë shkaktuar zemërimin e shqiptarve dhe shpesh kanë dëmtuar imajin e vendit në arenën ndërkomtare me gjitha shqetsimi më i madhë është se si këj cikëli skandaleve politike të rheqë vëmëndjen e përkoshme të populatës, vetëm për të haruar dhe i njëruar shpejt pasojet e tyre. Ky artikull synon të eksploroj se çfarë faktorësh mund të ndikojnë në këtë shpejtësi të harresës, duke u përqendruar në sfidat e përballjes së përgjithshme në shoqërinë shqiptare një mungesa e informacionit dhe transparencës, një nga arsyet kryesore pse skandalet politike harrohen kaq shpejt është mungesa e informacionit dhe transparencës së plotë. Shpesh herë, raportet dhe investigimet e hollësishme mbi skandalet politike nuk janë të lehtësisht të arritshme për publikun, duke i bërë ata të varur nga mediat ndërkombëtare ose raportimet selektive të mediave vendase në mënyrë ideale duhet të ketë institucione të pavarura dhe gazetarë të lirë që zbulojnë të vërtetën e plotë dhe të prezantojnë publikisht rezultatet e hetimeve për të shmangur manipulimin e informacionit. 2. Ndalimi i llogaridhënies dhe mospërgjithshmëria politike. Një tjetër faktor i rëndësishëm është ndalimi i llogaridhënies dhe mospërgjithshmëria politike. Shumë politikan të korruptuar dhe të përfshirë në skandale shpesh mbesin në pushtet pa u përbalur me pasojat e veprimeve të tyre. Në shumë raste, ata ndëshkoen vetëm në përmjet fjallve pa veprime efektive duke i lënë të pafajshmi të humbasin besimin në sistem. Êshtë thelbësore që institucionet e drejtsis të jenë të pavarura dhe të funksionojnë pandikim politik për të siguruar logarithenjen e plot për ata që abuzojnë me pushtetin. 3. Pasiviteti dhe mungesa e angazhimit qytetar. Pasiviteti dhe mungesa e angazhimit qytetar gjithashtu janë faktor kryesor që ndikojnë në harresën e shpejtë të skandaleve politike. Një pjesë e madhe e popullatës nuk marrin pjesë aktivisht në debatet politike, zgjedhjet dhe proceset vendimmarrëse. Kjo mungesë e angazhimit e bën popullatën më të lehtë për të manipuluar dhe ndikuar në interesat e tyre të ngushta nevojitet promovimi i ndërgjegjësimit politik dhe angazhimit aktiv për të inkurajuar popullin të jetë më informuar dhe të kërkojë llogaritje nga politikanët. 4. Rjetet sociale dhe fluktuacioni i shpejt i lajmeve, një faktor tjetër që kontribuon në haresën e shpejt të skandaleve politike është përdorimi i rjetetve sociale dhe fluktuacioni i shpejt i lajmeve. Në një kohë kur informacioni lëviz me shpejtësi dhe nuk ka kufi, publiku merr informacion të shumëllojshëm dhe të fragmentuar. Kjo ndikon në përhapjen e vëmendjes dhe interesit të popullatës, duke shkaktuar harresë të shpejtë për ngjarjet e kaluara. Nevojitet përdorimi i teknologjisë dhe platformave të reja për të cilësuar informacionin në mënyrë të qëndrueshme dhe të plotë. Shqipëria, si shumë vendet të tjera, përbalen me sfidat të mëdha në lidhje me skandalet politike dhe haresen e shpejt të tyre nga populata. Me gjithatë është e rëndësishme të kuptojmë se kjo nuk është për shkak të ignorancës së popullatës, por më shumë për shkak të një sër faktorësh që ndikojnë në këtë situatë për të zgjidhur këtë problem është e nevojshme të përmirësojmë transparencën, të forcim institucionet e drejtësisë, të inkurajojmë angazhimin qytetar dhe të përdorim teknologjinë për të sjellë informacionin.